me një e, në reagim të kryetarit të Prishtinës për parim Rama, për kitazim e, një zhvillim tjetër e, që kanë gjarë në këtë komunë, që ka të bëj me këmbimin e pronave komunale me ato private, për çka ka pasë reagimet shumë të gjaditës e sot me pas raportimeve pra bërë mënyrën se se është bërë kësh këmbim i pronave. Gjaditës e djeshme është raportuar për një proces të këmbimit të një prone komunale me dy pronarë privat. Dua të qaroj për shqetarët se vendimi për këmbim i marrë nga kuvendi kryshtetit i cili vendim ka marrë dhe një litë shmërin nga Ministri Administrimit të Pushtetit Lokal e specifikon që pronat të të pronarve privat do të këmbet me një pjesë të pronës rrëth 20 hektarëshe. Pra vendimi Asamblejës nuk këmben 8 hektarë dhe tërparcelin 20 hektarëshe. Ashtu si që është kështë raportuar në media. Këtë pjesë të vlerësimit të pronave nuk e përsaktoju as unë si kretar e as kuvendi kërështetit, por e përsaktojnë Ministria Financave në bazë të kritereve për vlerësim të pronave të definuara me legislacioni. Komuna e Prishtines a ashtu si zhveprën në se cilën procedur të këmbimit të pronave do të abej ekzekutimin e vendimit në bas të vlerësimit final që do të amar nga Ministria e Financave. Në fund ju bëjtirje medjave dhe reagimi pra që ka të bëjmë pasaj me mënyrën se si kanë raportuar medjat, me gjitha të është raportuar si shqetsuas pra mënyra se si është vendosë për procedimin tutje të këmbimit të pronave 8 hektar privat me 20 hektar pron komunale që lidhet me Prishtinën e Re për dhe një pjesë tjetër pra ka të bëjmë e një pronë që është djerrin në afërsit e leqenit e badosit. Do të shkoj me telefonatën e parë për sëtë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, kështë na përshëndetje? Agro, unë nga Prishtina. Përshëndetje, Agro.